Kuksianët janë burra trima, kuksianët janë besës shumë, kuksianët janë kanë dhanë, edhe këto bëjnë ta. Për këta TikTok-sa, s'ka ka parë, vlla, janë falas për këta. Mos e luj karin. Për TikTok-sat s'ka për ka parë, janë falas, vlla. Shijak, Shijak isha xhirova klipin, ja unë kisha zemrën Shijaksave të mi. Për Shijaksat kam miq të babës shumë aty. Shumë shpia të mira, realisht. Më ka lënë baba shumë shpia të mira në jetë, kudo që shkoj. U shmaj. Lushnja, Lushnja ka djem të mirë shumë, o vlla, a më kupto Arkimedin. Mos e shifni ju, Lushnja, Lushnja, ka djem të mirë Lushnja, vlla, shumë. Mos e nënvlerësoni lushnjarët. Si në lagje me xhaxhin. Pastaj tepelecat, Tepelecat i du fort e vlla, më kupto. Gjithmonë kur ka qenë, kur ka qenë domethënë nëpër jo protesta, po gjithmonë kur bëhet fjala për tepelencat, e nxjerrja veç zotin Gramoz Ruçi. Gjithmonë thosha, socialisti Gramoz Ruçi, respekte. Shën Tepelen, kemi miq shumë, familjen Braçi. Mi këta janë miqtë e babait. Unë i njofta nga babai. Shkup, Elbasan, Laç, në në modër për Lashantë e din, për mu sa fort i du. E din, sakt në në modër Lashantë, sa fort i du. E din. Dibrant ma kanë zi jetën, o vlla, a më kupto? Vetëm një shok kam nga Dibra, kuptimin e fjalës që jam rrit me ta dhe i du fort, janë dy vëllezër, Etjon Reçi dhe Dolf Reçi. Veç ke ata kom besim në Dibër, domethonë edhe te rrethi i tyne. Kam edhe Merin edhe Guzen. Edhe Merin, Mer Guzen edhe vllajn e vet Gelin. Domethonë kemi qenë këta katër dibrant, edhe unë, domethonë që jemi shok që në klasën e pestë. A kupto? Këta kam. E domethonë, Etionin sot e kësaj dite, i bie kena me Etionin 30, ua, shumë, shumë kam me Etionin lloj. 29 vjeç shoqni gati, më që 10 vjeç. Burrel, Burrel, Burrel kena birazira të mirë, o shok, që jena rritë me ta. Një prej tyne dihet se kush. E prej tij kam njohë dhe dy tjerë. S'du me përmend emra, e din ata. Kështu që A kupto? Në Shkodër njoh shumë o vlla, më kupto. Edhe në Shkodër kam. Kam shumë o vlla, më kupto. Kena shok mirë kudo mo fratela, kupto Arkimedin. Ka njerëz të mirë kudo. Po ky TikTok na degjeneroi krejt na na na. Po sot u futa me ju tregu me bo muhabet tamam siç është realiteti, muhabet burrash, jo muhabet ça ngjoni e ça s'ngjoni. Ju merrni të gjitha kohën video domethënë këto ça ka ndodhur. Kështu e shihni që do të m'jau kthy pra me ju tregu ku e kanë venin, a më kupto Arkimedin. Kaq. A më kupto? Në Peqin. Peqin e vlla, nuk e kam përmend shpesh Peqinin. Ata që më njofin mu e din pse s'e përmendi Peqinin. Shpesh. E din shoqnia jem me shok që apo për Peqinin kam debulesë, e kam shokun e jetës atë nga Peqini. Edhe unë i njoh Peqinsat shumë mirë, Peqinsat janë burra. Për nder të familjes Peqinsat janë burra, se unë i njoh shumë mirë. Peqinsat e vlla janë fanatik mëdhaj, Shqipëria e mes, mu në mes është. Bora vlla me tradita, Peqincat janë shumë besnik për t'u habit. Kuptimin e fjalës për t'u habit kush s'e ka dit. Bora bes Peqini ka besnik, ka besnikri, ka fisnikri Peqini. Besnikri, fisnikri, dy gjanat kryesore. A më kupton? Tiranë, ça të them për Tiranë, se unë vlla, pa Tiranën s'jetoj dot, a kupton, ti kam mundësi me ikë me jetu në Amerikë, ku du, me ndru jetën, ama ku rri dot pa Tiranën, unë vlla, jam ça thu ti, unë Tiranë. O vlla, po kjo Tirana më ka marrë në qafë mu, vlla, se unë t'isha qenë siç është, siç është Noizi, apo këta tjerë, e këta që jetojnë nëpër periferi, që s'kan pas lidhje me Tiranën, a kupton, edhe unë do isha një nga ata miliardera, po Tirana të ha, fratello, Tirana është Ah, si është Tirana, unë kam nejt shumë, jetoj në Tiranë, kupton? Tirana është... Valla, për Kuksin s'ke ça thua, valla, tash kush janë Kuksian? Kuksian janë trima e djem besës, ka, nuk del një që mundet me fol për Kuksian, valla, fare. Asnjë, asnjë, asnjë nuk e gjej dot sot, ditë sotit me fol kush keq për Kuksian, një s'e gjej. Kuksian janë, janë burra, janë trima, shoku, a kupton? Unë për vete, nga shoqëria ime kam shumë Kukës, a më kupton? Edhe nga shoqëria babës, a kupton? Kam. Për shembull, përfitoj nga rasti këto që jam 4100 ditë adaj, ta përshëndes komandën Bujar Gremizin, shokun e babës. M'u kujtua. Shyqyr jo, Pukjanët i kena vllezër, jena ngjit me Pukjan, Tropoj Puk, Pukjanët i kena vllezër. Pastaj, Tropoja, le t'i them nja 2-3 fjalë për Tropojën. Tropoja vlla, Ka pas burrat ma të mirë ma Malësinë e Gjakovës. Flas për brezin e babës tem. Pa ul asi lloj brezi, po kaq muj me thonë, nuk ka pas djem si djem të Tropojës, brezi babës tim. Kaq muj me thonë, llogariteni vetë çfarë burrash ka pas ai vend. E rroftë Sali Berisha sa malet, ja ëngsha zemrën Sali Berishës, e faleminderit o Zot që e njoftëm këtë lider nga afër, që çfarë njeriu ishte, burrë me dinjitet, burrë familjar, burrë shteti, edhe kaq. Ju e dini, unë kam miq të PS-s, i kam shumë afër për Zotin, e kam kështu. Po ça t'i bëj Berishën e dua, vëlla, ma bëni Allah, tash kështu është politika, a kupton? Nuk e di unë punët e politikës. Gjithë e dinë që ne jena djathtë dhe për asnjë arsye dhe asnjë çmim dhe as nuk blehemi e kemi amanet nga gjyshi. Shaban Sylaj, Shaban Lushaj, por tha të gjithë tha, nga mrapa tha. Me shkue robi tonë nga mrapa deri në fund dhe kjo është a i mirë i keq apo kështu, duhet me qenë tha me një deri në fund. E kemi amanet nga gjyshi. Kështu që terror për ty, terror për krejt. Edhe kjo ishte realiteti, Shkodër, ta hongsha zemrën, ta hongsha zemrën luanat e Shqipnisë. Edhe Leni fjalët që ngjani nëpër rreth e rrotull intrigat, budalliqet. Po Malësinë e madhe e vetë moqa, Malësinë normal, Malësia e madhe. Nuk bëhet fjalë Malësia e madhe, jena respekt. Dukagjini, Dukagjin mo, kam njoft Dukagjinca për zotin jetë shumë, shumë burra. Shumë. Ekstrem o vlla, rob. E, unë po iki, mos e merrni me stres asnjë gjo, ja u thash vetëm realitetin, edhe Kaq.